siç kam thënë dhe para një jave që prej 29-torit në zbatim të një vendimi gjykate, unë duhet të paraqitem çdo të premte në orën 15:30 tek një nga hetuesit e çështjes së sterilizimit. Ky proces ndodhi edhe sot. Një javë është janë sekuestruar disa sente në banesën tuaj për kontrolla. Keni bërë apelim pse ke paktën masën e sigurisë duhet keni apeluar. Jo, jo. Jo, jo. Para ai është një gjë që mund ta refuzosh brenda 24 orësh. Siç u thashë në kaluarën, ne kanë pranuar që në momentin që ka ndodhur ajo, qof kontrolli banesës, qof sekuestrimi atyre sendeve që janë marr, kam kërkuar që të nesërmen që të paktën laptopin ku kam të gjithë materialet e sterilizimit të ma japin sa më shpejt që të mund të vazhdoj komunikimin me spak për çështjen e sterilizimit, siç jam i hapur për të zbatuar gjithçka që kërkon drejtësia, por siç kërkoi edhe nga drejtësia të jetë minimalisht korrekte me mua. Ka 4 javë që kemi kërkuar veç të tjera të gjithë raportet e KLSH-s, mbi cilat është ndërtuar pretendimi i shkeljeve ndryshme dhe akoma nuk mi janë vënë dispozicion. Faleminderit. Do të veqa një pyetje. Cila është marrëdhënia juaj me personat që përmenden në dosjen e SASPAK për cilët ju folët edhe herën e kaluar? A njihni ju shtetasin Kurtula e të tjerë? SPAK thotë se ka gjithashtu një bisedë telefonike në adresën tuaj ku thotë më tej në dosje se keni kryer një telefonat përmes një shtetasi tjetër me telefonin e këtij shtetasi që ka qenë drejtuesi i automjetit dhe i shoferit që SPAK sërish në dosje dyshon se ju e keni fshehur dhe ju përkiste juve. Atëhere, e para Ermal Kurtulajn e njof prej më shumë se 15 vjetësh. E kam njofje shumë të hershme, që nga maj 2022-shit ka punuar jo në SASPAKT, por në një projekt që ndiqej dhe nga SASPAKU. Lokali në zona, dini e kujtosh? Lokali në zona, si që e dini gjithë, është një pytje që duket e pavënd që mund të ma bësh, nga shkurti i 2020-s nuk ka asnjë lidhje financiare ekonomike me familjen time. Bashkëshortja ime është larguar në shkurt të 2020, pra para 4 vitesh dhe nga gjithë puna që ka bërë investimi në zonë ka marrë mbrapsh 1.5 milion lekë vjetra. Faleminderit. Që